Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ky është elementi që gjendet në levoret e shalqirit, ja se çfarë semundjesh kuron dhe mënyra se si duhet që ta përgatisni. 91% e shalqinit është ujë, prandaj për të hidratuar gjatë nxehtësisë intensive edhe muajve të nxehtë, shalqini mund t'ju furnizojë me shumë kalori dhe ujë. Ai përmban 30 kalori në më pak se 100 gram. Shalqini është gjithashtu shumë i pasur me vitamin C dhe vitamin A, të cilat po ndikojnë pozitivisht në shëndetin ton. Gjithashtu ai përmban sasi të mëdha kaliumi dhe fibra, nga të cilat fitohen aftësitë për të përmirësuar funksionin e zemrës dhe rregullon presionin e gjakut. Lëkurat e shalqinit përmbajnë përfitime të mëdha shëndetësore dhe lëndë ushqyese të cilat janë të mira për ju. Përveç këtyre vitaminave, farat e shalqinit përmbajnë gjithashtu shumë aminoacide, përfshirë citrulinën, e cila është e nevojshme që zemra jonë të funksionojë siç duhet dhe gjaku të qarkullojë mirë. Gjithashtu, lëkura e shalqinit përmban shumë minerale dhe vitamina të tjera si magnez, kalium, zink dhe vitamin B6. Rritni stërvitjen tuaj me shalqin. Pas një stërvitje apo një periudhe të gjatë ushtrimesh, muskuj tan ka nevojë për më shumë aminoacide dhe kjo që përmendëm më sipër, citrulina, mund ta gjeni me shumicë nëse shtoni disa copa shalqini në ushqimin tuaj për të arritur efektin e saj. Rregullon presionin e gjakut me rrënjët e shalqinit. Si të rregulloni presionin e gjakut? Njerëzit që merren me hipertension mund të trajtojnë dhe rregullojnë natyrisht presionin e gjakut me konsumimin e farave të shalqinit, sepse ato do të eliminojnë ujin e ruajtur brenda trupit. Sipas shumë studimeve, farat e shalqinit po rregullojnë në mënyrë efektive tensionin e gjakut. Farat e shalqinit bëjnë mirë për humbjen e peshë dhe janë përfituese edhe për sistemin imunitar. Farat e shalqinit përmbajnë sasi të mëdha fibrash që janë kryesore nëse dëshironi të konsumoni ushqime dhe të humbisni peshë shpejt. Dhe funksioni normal i veshkave mbrohet gjithashtu nga levorja e shalqinit, pasi ato janë në gjendje të rrisin sasinë e urinës për të qëndruar të shëndetshëm. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.